Unë e kërkoj drejtësi. Njo. E dyta, Gjoli, pse me nejton pa fashëm bërk? Pse me e up jetën për njo që ka ndollën e ta mysën, kja, se di që të thomëne, kja është e ka mbrojt, si cilë duhet me mbrojt vejte. Kja e qëtash, dy të nera, kja ka shkrujton që me në kaste ka bërë në seri. E në shkru unë atë, thot, Allah i ka dhonë shpirtin, Allah i thot të mërë, jo të mërë e njëri. O më Allah i thot të asene, ti kom dhonë durët, kom dhonë sy, kom dhonë mendë, më mbrojton, mes me dërzu shpirtin, si kuje. Këto janë fjalet e gjyshit të Nasere Shtrefit, që u gjikua për vrasin e maturantit Angel Petkovski në Gjorshe Petrov me 14 vjetë burg. Gjyshi Ilmiu në prononcimin për televizionin Shenja thotë se po bëhen 8 vjetë që potenton të gërkoj drejtësi për djalin, pasi gjykata nuk ka marë parasysh se djali i tij Naseri paraprakisht ka qeni rrahur nga dy personat e etnitetit Maqedonas, Angeli që tash nuk jeton më dhe baba i tij Sasho Petkovski. Rasti i tyre tash është në rigjykim, pasi Supremja kishte konstatuar se në bazë të provave tek i akuzuari ka pasur afekt fuqishëm dhe reagim në afekt deri tek momenti i shpërthimit me thik, gjithsisht kur Angeli dhe Sasho i ka prerë rrugën tek ura që çon në saraj që i akuzuari të mos ju ik. Mirpo, gjykata e shkallës së parë dhe të dytë kanë vepruar si të parën herë dhe kanë konstatuar se vrasja ka ndodhur me qëllim dhe jo në vetmbrojtje. Ilmiu citon fjalët e nipit të tij, që i ka thonë para gjykatës se a i ka qeni rrahur, përshka ata kanë edhe prova dhe fotografi që dëshmojnë të njëjtën. Më dje të regonë se inqizimet e spitalit që gjendet në atë lokacion jam të prera dhe nuk e të regojnë të gjithë njarjen, sepse për ndryshe, si shtot, do të shihej e gjithë e vërteta. E në mund ka pëshuë thanë kryje, në kryje në, e zonë atë të thonë e diktova që në thë babë e birë, thë atë i thonë gjali babës, birë, babë, birë. Ilmiu ishi janë kohët se gjykata penale dhe ajo e apelit nuk kanë marë parasysh as deklaratën e djalit të ti, as të dëshmitarve dhe as të avokatit, por janë bazuar vetëm në deklaratën e Sasho Petkovskit, babajt të Angelit. Mirë po gjykata nuk e ka morën që shka thonën në seri, nuk e ka morën që shka thonën së redokat, nuk e ka morën që shka thonën avokati, e ka morën që shka thonën babajrat, kur do që të satë. Mëtej a i tregon se, pas gjykimit të djalit të ti me 14 vite burg, të nesërmen ish krimnisi Grujevski kishte shkuar në Gjorshe Petrov për të lavdruar para tyre se çfarë dënimi kishte sjell në dobit të tyre. Po ashtu, në ishi thot se është 100% i sigur se komuna e Gjorshe Petrovit, prokurorit e lëndës i kishte dhënë një banes në këtë komun, si shpërblim për dënimin që kishte kërkuar për të riun e etnitetit shqiptar. Në gjykimin fillestar, e shrefi ishte dënuar me 14 vjetë burg, ndërsa gjatë rigjykimit me 13 vjetë. Gjykata e shkallës së parë dhe të dytë i ka hedhur poshtë deklaratat e Naserit dhe mbrojtjes së tij se Angeli dhe Sasho Petkovski e kanë rrahur atë para se ai ta therrë me thikë Angelin. Pavarësisht se nuk është gjetur thika, gjykata për këtë thotë se thikën e kanë nxjerrë Naseri, gjithsisht ashtu siç ka dëshmuar Sasho Petkovski. Kjo lë të kuptohet se gjykata e ka pranuar versionin e prokurorisë dhe të dëmtuarve, të cilat kanë deklaruar se thika ka qenë e Naserit, pavarësisht se ky i fundit e ka mohuar një gjë të tillë. Aso kohë, vrasja e 20 vjeçarit ka shkaktuar revolt të madhe tek qytetarët e kësaj lagjeje, të cilët e vandalizuan disa qendra banor të së njëjtës lagje për shkak të vrasjes së maturantit. Të njëjtët kanë mbajtur protesta ku i kanë bllokuar rrugët dhe kanë shkaktuar dëme në disa lokale, pronarët të së cilave kanë qenë shqiptar. Dëmet nga vandalizimi i protestave në Gjorshe kanë mbetur në barrën e pronarëve.